Përshëndetje të dashur miq, ja ku takuam përsëri në kanalin tim në Kuzhinë me zonjën Valbona. Sot për ju kam zgjedhur një recetë të thjeshtë, kompost të kumbulle. Kemi zgjedhur kumbullën e kuqe, këtë kumbullën rrumbullake, por kompostën mund ta bëjmë edhe me kumbullën e zezë. Dhe është një recetë shumë e shëndetshme që ja u rekomandoj të gjitha familjeve ta bëjnë dhe ta kenë në shtëpitë të tyre, sepse është një recetë shumë e mirë për nga ana e shëndetit. Sepse në qoftë se kemi probleme me sistemin e tretjes, është jashtëzakonisht e shëndetshme. Për përgatitjen e kësaj recete sot, ne kemi marrë 1 kg e 50 gram kumbulla, pra 1 kg e gjysmë. Kemi zgjedhur kavanuzat të përshtatshëm për këtë recetë, që këto i gjeni të gatshme për t'i blerë, dhe sasia e ujit është 1 litër e gjysmë. Dhe për çdo kavanuz unë kam llogaritur 1 lugë sheqer. Sasia e sheqerit varet nga kumbulla. Pra nëse kumbulla është e ëndër, sasia e sheqerit do të jetë më e vogël. Pra unë du 1 lugë rrafsh, sepse nuk du t'i bëj shumë të ëmbëlta pra. Do ta shikoj dhe anën e shëndetit që të kemi sa më të shëndetshme. Vendoset në tenxhere deri nga gjysma e ujit dhe e lëm të valojë. Vazhdojmë nga puna tani këtu. Sepse thamë është një recetë shumë e shpejtë që njerëzit në shtëpi mos hezitojnë ta bëjnë. Ja u rekomandoj se bën shumë shpejt. Vendos ujit në zjarr aty, siç e kemi vendosur ne, hedhim 4 lugë të sheqerit që tham, se kaq që kemi zgjedhur për recetën tonë. Për sasinë e kumbullave dhe vazave që kemi zgjedhur pra. E përzim mirë, tresim sheqerin. Tretja e sheqerit duhet të bëhet për një arsye, pra se sasia e sheqerit të jetë në gjitha vazat njësoj. E përzim, e lëm në këtë masë që në kohën që të hedhim kumbullat tek vazat, bëhet edhe tretja e sheqerit më mirë pra. Vazat që kemi zgjedhur mund të jenë edhe më të mëdha. Ne kemi zgjedhur këto vaza sepse kur ti hapim, do ta konsumojmë më një herë pra. Po nëse janë persona shumë në familje, mund të përdorin edhe vaza më të mëdha. Pra, i kemi vendosur sasinë e kumbullave siç më shikuat mua. Pra nuk ka nevojë që ta coptojmë kumbullën asë gjë. Futet kumbulla rrumbullake. Përzihet edhe një herë që të tretet komplet sheqeri. Bëjmë mbushjen e vazave me shërbetin, mund t'i themi ndryshe, që kemi bërë gati. Me këtë masë, pra, rrafsh. Kështu veprojmë për gjitha vazat. Dhe shikoni sa recetë e thjeshtë është. Dhe kur ta shijoni, ta konsumoni në familjen tuaj, atëherë do ta kuptoni se sa mirë është që gjërat i gatojmë të gjitha në shtëpitë tuaja, pra ti bëjmë recetat nga më të ndryshme në familjen tonë. Pra, unë ja u tregova recetën për këtë sasi. Për sasi më të madhe ose më të vogël, do ta llogarisni vetë, por kjo është masa fikse që duhet për 4 vazat pra. I kemi hedhur kumbullat në vazë, kemi hedhur shërbetin, tani tenxheria që ju thash, do ta lëm për ta valuar, ka marrë val, vendosim kavanozat. Për t'ja bërë banjomarin e vazave pra. Në mënyrë që asnjë mikrob të mos ngelin në shishe, pra të bëhet dezinfektimi perfekt, në mënyrë që mos të prishen kumbullat dhe të ruajnë shijen e kompostës. Njëkohësisht vendosim edhe kapakun anash vazave që të dezinfektohen edhe këto. Dhe kemi mbush me ujë derisa mos të derret nga tenxheria, pra dhe t'i afrohet vazës. Në qoftë se kemi tenxhere dhe më të madhe, që të futet komplet vazën të, jo që të futet ujtë në sipërfaqe, vlën më shpejt, pra por jo që ka rëndësi. Edhe kjo tenxhere që ne sot kemi zgjedhur është fiks. Pra kjo është banjomaria e kompostës.
Pra se bëhet shumë shpejt dhe një kohë të shkurtër, në momentin që do t'i shikojmë vazët duke valuar, pra që kanë fillu fluskat të dalin, në atë moment ka mbaruar ky proces. Ja, pra sa lezet e shikoni, Banjo Maria po funksionon për mrekulli. E shikoni vazët që ngjyrë kanë marrë pra, kumbullat kanë filluar të lëshojnë esencën e vet, pra ngjyrën e kuqe dhe avash po vjen koha e vlimit. Pra kanë fillu fluskat e para, i shikoni? Në momentin që këto të marrin val, pra, në atë moment do t'i heqim nga zjarri. Dhe do të themi se receta jonë ka përfunduar. Pra për punë pak minutash, përfunduar. Pra, si që shikoni, tani edhe vazët po valojnë. Në këtë moment do t'i heqim nga tenxheria të gjitha 4 vazët dhe do t'i mbyllim siç më shikoni mua. Dhe në këtë moment do të themi që kompostën në kushtet e shtëpisë e kemi bërë perfekt. E stakojmë nga zjarri pra, e heqim me kujdes nga tenxheria ku po valon, i fshin mirë dhe i bëjmë gati. Siç e shikoni pra kanë marrë ngjyrën dhe në momentin që këto ftohen, janë të përfunduar, janë të gatshme për të pirë. Pra nuk kanë kohë që të përgatiten, tani këto janë bërë perfekt pra. Nga momenti i ftohjes janë të gatshme për të pirë. Tani bëjmë djedhjen e ujit edhe kapak i marrim në kushte sterile, pra pa mikrobe. Kapim me kujdes pra kështu dhe direkt bëjmë mbylljen e vazave. Dhe i shtrëngojmë fort në mënyrë që të mbyllet hermetike pra. Kështu veprojmë. Pra të dashur miqtë e mi, kjo ishte receta që kisha zgjedh enkas për ju sot, kompostën në kushtet e shtëpisë me kumbull të kuqe. Shpresoj që ju ka pëlqyer dhe ju sugjeroj ta bëni edhe në familjet tuaja. Duke ju falendëruar shumë që më ndoshit, mos harroni të bëni subscribe të kanalin. Shihemi së shpejti. Mirupafshim.